Mirë se keni ardhur. Mirë se keni ardhur dhe për këtë të diel në mos i bjerë me top në e diel në Top Channel. Unë jam Ronaldo Sharka, shoqëruesi juaj i përjafshëm në këtë hapësirë në e diel ku bëjmë gjithçka që her pas herë ju doni. Ftojmë personazhe të ndryshëm televiziv, personazhe shumë pikant dhe personazhe të rinë në botën e showbizit për t'i intervistuar ashtu si që ne di. Me dhe sot, pra do t'imi në transmitim si që thash, por për para se të zbulojmë super personajin, është një personaj që do të trondis themelit e kësaj studioje, për këtë jam shumë i bindur, duat ju apë një këshill shumë interesante për Eurosig. Siguroni biznesin tuaj me Eurosig, siguroni biznesin dhe mallrat tuaj me një kosto shumë të ullët. Në rast zjarri, për mbytje, tërmeti, katastrofa natyrore, e të tjerë, Eurosig ju dëmë shpërblem për humbjet që mund t'ju shkaktohen. Në rast e ambjentet e biznesit tuaj po dëmtohen, ju rrezikoni të humbisni fitimet e parashikuara për aq kohë sa nuk jeni duke punuar. Atëherë ju paguani edhe kur ndërpritet biznesi juaj. Eurosig mbron 100% bizneset tuaja, kështu që faleminderit Eurosig që mbështet e diell dhe mos i bjerë me top. E lëm skaletë të mënjan dhe të gjithë çunat në studio, vëmendje maksimale dhe regjia absolutisht, një bish televizive, do t'a quaj e unë, shini pak se kush vjen sot në mos i bjerë me top. Regjia. Ai. Sa e bukur je bërë sot. Mua. Po që më kishtë të marrë mali për ty? Si e? Si e te. Tani e pak të në mes të skenës. Do prezentojmë të dy sot? Po, edhe mundet, po të tregoj një truk televiziv. Kur moderatori thot për gjithësi që regjizorit, të bëjmë vetë, kur i thot regjizorit një panoramim të ftuarës, është vetëm një operator që e bën këtë gjë. Tani unë nuk e di a do e bëjnë të gjithë sot një panoramim Gabrielës. Ua, sa e bukur është bërë sot. Sepse të gjithë ndoshta mund ta duan këtë gjë ta bëjnë. Po pse je mbuluar kaq shumë sot? Ronaldo. Po kjo. Ç'është ajo? Ç'të duket? Mbuluar apo? Ej, Gabriel, mirë se vjen në program. Thash tani stim shumë me batuta dhe humor për të hequr edhe pak emocione, ndoshta edhe pse dishoj që... A ti dishoj unë emocionet i kam zero, kështu që... Po pra, ti e stërvitur goxha në përputhje. Mendova se do prezentonim sot të dy bashkë, po ti... E, po ti ke filluar, ke ngullur rënjë tani nga procesi. Po, kaloj edhe këtë jo, të gjitha. E si e njëherë, si ka qënë gjithë kjo periudhë për ty, më thuaj pak, u largove... U largova nga përputhen beqare. Beqare. Beqare, në kërkim të dashurisë jashtë përputhen. Po mund ta Po mund ta quajmë të një rast. Që do të vë në një punë të të më gjesh në një burr. Po me lek zemër se më shej. Normale se kartieri se mora atë, kështu që ta marr. Ej, po si si e quan këtë një rast dështimi në thonjë apo? Jo, pse ta quaj rast dështimi? Po, me që futen në program ku pretendohet që të gjesh dashurinë. Okej, dashuria nuk e gjetën çfarë të bëj, po nuk mund të quhet dështim. Ka nuk ngela te 40 burra aty, unë ka burra plot, do dalë edhe fati. Po mund të themi që përputhen ishte edhe një lloj mënyre që ti të reklamoje vetëm për ndoshta një rrugtim më të gjatë në televizion? Unë nuk hyra në fakt. Që nuk ka asgjë të keqe. Por që nuk ka asnjë gjë të keqe. Shiko, nuk hyra për famë. Unë më shumë jam e fokusuar edhe te suksesi. Mendoj se ja kam dalë. Okej, okay, do të flasim gjëra gjatë, por fillimisht çfarë nën kupton për ty emri mos i bjerë me top? Mos ti bjerë me top apo ti bjerë me top, si thua? Si thua ti? Ti e di që unë kam qef ti bie. Me top apo? Me top, me top. Me dy topa. Me dy topa madje. Po, po. Po kur rikujtoj që jemi në orar drekë në transmetim. Ma fajni. Se bëj shaka. Hyrja jote në përputhje në Gabriela bëri shumë boj. Për faktin që ti ishe e lirshme dhe drejt për drejt dhe më lejot komplimentoj për këtë, që nuk zgjodhe një rol që të mirëpritesh nga publiku. Unë isha vetvetja. Po, ishe vetvetja. Pavarësisht se publiku duke bërë deklarata që dua kartier 20.000 euro, e të tila... Oke, tash normal nuk kartierin e dua, nuk është se dua, të gjithë e duan, po që ishte edhe në formë shakaja, jo. Pjesa e kartierit, po tash edhe pjesa e materializmi, sa aty jam goditur, do me dhe jam sulmuar pa fund. Po ti je materialiste. Po gjithë jemi materialist. Për qa punojmë ne? Në fund të fundit, për materje punojmë. Për materje, po dhe për kërnaqe, për plotësim egoje shpirtërore.
kështu që të gjithë brenda vetes jemi pak materialista. Po si bashkëvepron ti dhe materializmi yt në përditshmëri? Sa si është lidhur jeta jote me materializmin në përditshmëri? Sa materialiste je? E shpenzoj çik lekun, me thënë të drejtë. E shpërdoroj më sakt. Pak, siç më thotë edhe mami, ti je një shpërdoruese e lekut. Ti nuk e do lekun, më thotë, se po ta doje lekun do ta kisha mbledhur. Ose pa, ose e do shumë dhe e shpërndan. Po jam zemër mirë. Në gjitha dyqanet, qendra, çuqësh. Po sa lek harxhon Gabriela në muaj? Një pyetje kështu shqiptarësh. Kur kam bërë një llogarit diku te 5000. 5000 euro. Pa. Okej, okay, që janë shumë rroga mesatare. Jan pak shumë. Bashko. Edhe do fillojnë tani ku gjendi ata lekët, si që është tek, por nuk e tregoj. E kam sekret. Po pse lë sekret? Jo, se më marrin mysh pastaj edhe s'më vi më leku. Okej, okay, ti punon? Po, punoj. Po kush është shuma ose dhurata më e çmuar që një mashkull ka bërë për ty? Të më qete pak. Gusht, një makinë. Por nuk e kam më. Vetëm me zë pak më të lartë, lutem. Një makinë, një makinë. Një makinë. Po, nuk e kam më. Nuk e ke. Nuk e tregoj shumë. Ishte shumë e shtrenjtë. Mesatarisht. Ai ka qenë dhurata më e madhe. Po mirë, Gabriela, pasi ti bëre këto deklarata të bujshme në përputhen, të pa bëra në të gjitha edicionet e përputhen, ka pasur meshkuj showbizi që të kanë shkruajtur dhe kanë nisur ndoshta një flirt me ty duke bërë këtë batutën e kartierit? Futbolista të kombëtarës. Okej. Okay. Që kanë shkruajtur, po. Ka pasur edhe kështu, po shumë pak. Shumë pak. Më shumë kanë shkruajtur edhe kështu, jo të showbiz, jo të showbiz. Dhe çfarë thoshin? Po ç'a do ti ti zemra, haj se ta blejmë në kartierin, haj se kështu, haj ta shu, jo po sjeti për ata, ta shtrojmë ne me flori, me lek, me ç'a do duash. Aha. Uh-huh. Si këto e ditë se ç'a bëhet. Po, pra, po fillon kërcëria mesazheve pastaj. Po, si gjithë pashës e një që vërtet? Po, mund t'ja bëjmë thirën ende. O, po, mu mdolli rëli fitit 7 muaj. O, Gabriela, po më tregoj mashkull një personazhi publik që ka flirtuar, që të kanë ngasmuar gjatë kohës në përputhen, se ato ndjekin televizor dhe kanë parë aty një gosë të bukur. Kita Sheroni. Nuk do në nxjerësh. Nuk nxjerë me, ma, jo, se pas taj meret vërë se mund t'jen dhe të martuar. Ka pasur dhe kështu rastësh? Mund të jenë edhe të fejuar dhe në lidhje, prandaj... Ka pasur dhe kështu rastësh? E ruajnë privatësinë të po, nërmaj që ka rastësh. Që bëjnë si të martuar dhe të lumtur, rë? Po, nxjerën dhe gratë atë në Instagram, dhe ti shef fotot e tyre me gratë dhe pas taj të shkruajnë ty. Interesante. Kasi këta. Gabriela, do të flasim gjëra gjatë, sa të mos i bëjmë me top, por si një femër bukur dhe seksi, ka pasur rasti që ti ke trokitur në përdyer biznesesh për të punuar dhe të kanë ngasmuar seksualisht apo kanë tentuar të bëjnë afera seksuale me ty? Një temë që është bërë famshme. Po normal, sepse kur shohin femra të bukura dhe jo vetëm mua, dihet që do ketë ngacmime të tilla. Se ka plot. Sidomos një herë në përzyra, në për shtete, në për kështu. Ti ke pasur një rast personal? Rast personal jo, sepse por nga dikush që njoh. Ke dëgjuar? Kam dëgjuar dhe është pak e turshme, me thënë të drejtën. Mm-hmm. Është diçka e ulët. Ka plot, do me thënë, nga smime, edhe bezdisja. Deri në bezdisja. Po. Interesante. Të karasisë të kesh të dashur të dhunë shumë në jetë? Me thënë të drejtën, asnjëherë nuk jam vrahur, se dëgjoj shumë traumat të tila nga gocat, po nuk e kam për veten, me thënë të drejtën. Që të arri deri në atë pikë. Okej, okay, jam tradhtuar. Dëgjoj, për ta saruar edhe për publikun. Po as edhe një shpuk. Nuk e meriton dhunën. Edhe një shpuk. Pavarësisht që mund ta bëj vetëm, në thonë se pas kush nuk e meriton. Mirë, okej, unë jam. Je tradhtuar the? Po jam tradhtuar. Nga i dashuri. Aktual apo? S'kam të dashur, unë më prandaj të bëra kërkesë, dua borr. Po, pra po. Do të më nxjerrë kështu. As si zbulove ti tradhtin? Po shqyrë nuk e di si nga këto Instagrami. Shqyrë të them na i herë, se pravërsisht se Instagramis duhet fare, okay. Aty në përmjet fot bëra lidhje me fotot, me storyt, makina, syzet. Aha, një agjente sekrete. Po jam pak kështu si FBI. E të meshme, me Aurelin e përputhen. Oh, gjallë shkë. Gjallë. Pa tjetër. E kisha arruar këta, sa shumë kam kaluar të përputhen, no? Shëndoshe mirë, ju keni qënë një prej...
çifteve që nuk u bëtë kur bashkë më të lezeqëm në përputhen që bëtë gogja zhurnë. Ishim qift në tentativ. Në, po pra, qift në tentativ, por që publiku ju pëlqente shumë bashkë. Publiku priste, një puthje prej nesh. Dhe akoma presin, e kem bëllur përfundimisht? Jo, në fakt, shof mesajë akoma që thonë, Aureli, kush Aureli, ty të duhet Aureli, ka akoma mesazhe të tjera. E di unë ku është Aureli, tashmë do të hap WhatsApp. Nuk jam interesuar se ku është Aureli. Po ti do bësh një lloj me Aureli përputhen, do ta marr unë me WhatsAppin tim, pas ndodhet kjo. Okay. Dhe ti do i bësh një situatë të tillë, do i bësh një lojë dhe do i thuash që dëgjoj. Unë dola nga përputhen, e mbarova eksperiencën time dhe dola beqare që aty. Po sa i po më thoshte kur do dalim nga përputhen. Po, fiks fare dhe mund të nisim diçka bashkë, pra unë edhe ndjej për ty. Kam kuptuar që ndjej, por mos harro që jam materialiste dhe vëri ti ca kushte. E diaj. Kështu që unë po e marr via voce, vendose afër mikrofonit, të lutem. Okej. Okay. Kto? Orit, s'pa na e hap. Alo? Po si e ma, Orel? Nuk të kishtë munguar ky zë? Wow! Shënoje datën, shënoje datën në kalendarë se. Do ta shënoj. Po ku je më dashuri, do më kishe thënë? Apo ja? Po më ndoj se ka kaluar ajo periudhë që do të thoja dashuri. Po pse harrohet kaq kollaj dashuria? Jo, si njeri jo, po dashuria dhe harrohet. Po unë prandaj të mora aty, se ti ma ke rëmbyer zemrën. Nuk gjeta asnjë aty që ta marrë mbente siç ma rëmbeve ti. Sa do dola në përtakime, prap asnjëri nuk qelloi. E kam shumë të vështirë të bëj prap krushi me jo vambra për erë të dytë. Se e mora, Orel. Po, apo jo, se më vdishe të ashe. Po, vdesh më imu në vënd edhe plaqë, ta një kujtoj është një për 4 muaj. Po, së është kur vënd, pasaj që janë 4 muaj, ma, Orel. Po, mirë, po, ose... Po, ose jo, se s'kam ko. Do thjesht një përgjigje, po, ose jo. Edhe e nisim edhe djalin, kur të duash ti. Po mirë, po ta dishti që mua përshumë informacionet më kanë arë që ti jenë një mardënje dhe unë dajsë të kam bezë disur më. Të kanë mashtruar, të kanë gënyuar. Po mu kur do m'japësh në i lek? Në i lek? Po, se kam gëllë keq për lek. Se kam gëllë, kam gëllë keq, po e kam baru pasurin. Ato që i kisha ish m'jan i kam baru. Pasaj ti më ke thënë, kur t'kesh nevoj për në një gjë më merë në telefon. Gjithmon. Po, po apo jo të ashtë? Ha, dhe se më dilë që po jo. Po mirë, do minisësh nesër 2.000 euro. 2.000? Po. 2.000? Ja, tani unë aty të tërgojnë ajna shumë atë, se kishe në janë tjetë. Okej, po pres, mirë, po pres lekët edhe flasim pas taj. Put, love you. Ciao. Okej, okay, Lore, aty telefon nuk ka asnjë problem. Unë do pres dëmish. E bëm si një date për puthen ala mos i bjerë me top. Do t'i ndajmë sa një bashkë. Ne këtu jemi, ditë djelë është shurojt në vinë se fundja fare, një mi ti, një mi unë, ku i gjenë? Kusht i falë sot? Shusha. Respekt e Aurel, po presim dhe në fund të programit, po i sole i njësh. Po se sole, Gabriela, me që nuk namore, ti bjerë me telefoni. Me që në mori shumë kohë kjo telefonata. Po e ndjek Big Brother VIP, kush të pëlqen dhe kush jo? Aty te Big Brother nuk e di. Në fillim më pëlqente Egla. Okej. Okay. Kurse tani kam filluar e urrej. Egla po më duket si një grua në menopauzë dhe i ka hormonet shumë lart dhe nuk po di çfarë po bën atë. Okej. Okay. Do më thëmë po e te pranë, po e te pranë sidomos me, se edhe para sa ditë është pash një rast me jetë mirin, përmënd vetëm fëmijët dhe familjarët, është shumë e tepërt. Që ose ke diçka me jetë mirin, apo me nisën, apo tjetërën, godit ata, jo familjarët, apo
një person të tretë që ka lidhje atë. E kuptoj. Ke bërë një deklaratë që ka bërë shumë bujë për Meriton Mjekiqin, banor Big Brother, por para se të shkojmë atje, një falënderim për Dental Med Austria. Ju e keni vënë re që të gjithë buzëqeshin me Dental Med Austria, siç e shihni edhe nga pamjet, klinika prestigjioze e shëndetit oral në Shqipëri, mundo zemër të Tiranës e gjeni. Mirëpret të gjithë shqiptarët dhe jo vetëm personazhet publik që janë të shumë të vakt për çmimet e arsyeshme që ofron për një vizit, një konsult për shëndetin tuaj oral, për vendosjen e implanteve, facetave, EMAX, pra shërbimet më të fundit nga bota e Dental Med Austria. Kështu që falemderi Dental Med Austria dhe vazhdojmë me Gabrielën. Ti the në procesi sportiv që në mos gaboj, bëri shumë bujë në media, në portale, që do të pëlqente të lidhesh me Meritonin, tani mos hero pak. E zëm se ty të merë. Dy hapa është Meritoni largë, shumë që edhe mund të hiki. Por për para se të shkosh atje, duhet të ftoj produksionin, ndoshta si banore, që mund të... E zëm se të ftoj. Mund të hyk shumë. Shera, si. Shera, si vetëm për Meritoni, sa për të trazuar uera. Me full diamonds. Me sharmin ti. E zëm se ty të vjen një ftesë për konkurente dhe bësh pjesë e se shtëpije. Do të ntoj të lidhesh me Meritonin dhe pse ajo është ai... Do të ntoj, edhe besoj se do lidhesha. Do e lindë e lisë në thua? Meritoni është pak natyre lëkundër. Okej. Okay. Shui që besoj se do ja kisha marrë më ndjen. Nuk do e kishe problem fare e lisën. Fare. Kush është i lisa? Po pra, fundje fare. Fund fundit. Interesante. Gabriela, të gatitu një pyetësor për ty, që pyetësori ka, i ka mendosur një titull shumë të bugur pikante. Dhe quhet, titullohet, një materialiste si Gabriela. Një materialiste si Gabriela konsumon havjar në mëngjes? Jo. Një materialiste si Gabriela del në takim me një djalë që ka golf 5? Ja. Një materialiste si Gabriela kur të vdes, kur të largohet nga kjo jetë, do arkivoli me diamante? Ja, nuk jam kaq shumë, ja. Një materialiste. 20 do hajmë të gjithë, kështu që. Po pra, një materialiste. Do ta vjedhin atë, do më lënë pak a pak pastaj, kështu që. Pas vdekjes të shijoj, më mirë jo. Çfarë humori, zi. Jo. Humori zi. Pyetja është e tillë. Një materialiste si Gabriela do martohej me Princ Lekën? Ima, ato videot që kam parë, ja, nuk është varë në shijet e mia. Një materialiste si Gabriela do ja merrte burrin shoqes në qoftë se ai është i pasur? Ja. Një materialiste si Gabriela, sa lek bakshishi lek kamarierit? Varet. Se nuk është se i kam llogarinë ajerë, po që ju lë goxha bakshishe. Interesante. Ato vetëm ty të kenë tavolinë të bakshish. Unë sidomos një herë po kalova gotën e dytë, ti lëshoj lekët kështu. Pa. Një materialiste si Gabriela e do ujin që konsumon gjatë ditës me copa kristali? Ja. Një materialiste si Gabriela, me sa lek në llogari bankare e do bashkëshortin? E po... Me kartë gold, pa limit. Pa limit. Edhe me ca lekë të hequra më janë, po, pa, se edhe ato lekët, në atë në bank duhet. Po pra, duan edhe sa kesh. Një materialiste si Gabriela bën pushime në dërmi apo në Ibiza? Të dyja. Një materialiste si Gabriela. Pasi si kanë shkuar çmimet dërmi në Ibiza, po pra, më lirë të shkon në Ibiza. Fix. Një materialiste si Gabriela, pi qumësh lope apo qumësh dallandysheje? Qumësh soja. Wow. Një materialiste si Gabriela me kënga nga meshkujt e showbizit do lidhej kur? Mas njërin. Okej. Okay. Një materialiste si Gabriela, çfarë mendon kur kalon, është pyetje shumë interesante, afër një banke në Tiranë? Të vjen të futesh brenda si një njeri i padukshëm? Një materialiste si Gabriela. Do ishte futur bashk. I merr er lekëve, dollarëve, euro apo pounder? Pounder, bile se kam edhe këtu për fat. E ke aty po pse për çfarë mban ato? Për fat që të më vinë të më shtohen. Për shtohen pounder. I merr her pas here kur ka një aromë mrekullueshme. Interesante. Një materialiste si Gabriela. Do lidhe me një femër vetëm për lek? Qyqa, jo. Qyqa, mi motra. Qyqa, jam straight, nuk jam... Një materialiste si Gabriela plotëson fjalinë reticencë. Një materialiste si Gabriela me këto mund që ka do mbetet pa burë. Pa burë dhe me këto kërkesa që ka. Nështë dhe pa lek. Pa lek, nuk gjenim, ja, nuk gjenim pa lek. Gabriela, ne kemi postuar një
foto në Instagramit të Diellës dhe kemi shkruajtur mjekësve tan, nëse keni pyetje për Gabrielen, pyetje për përgjithsisht ishin paragjykuese, patjetër të justifikuara ndoshta edhe nga deklaratat që ti ke bërë, po i nuk e kuptoj pse duhet paragjykimi i shoqërisë. Fare, unë asnjëherë un komentet njëherë nuk i lexoj fare. Do t'i lexojmë, ke problem t'i lexojmë disa prej komenteve? Mund t'i lexojmë. Pastaj e di pse nuk më vrasë sepse janë komente nga një grup njerëz që po ta vësh re si tek unë, si tek ty, si tek tjetër, që janë të showbizit i njëjti grup janë. E mua më duket si njerëz me jetë boshat, as njerëz pa jetë. Përderisa arrin aty komentojnë. Dhe përgjithsisht janë denigruese, siç janë pyetë, un po të pyes një herë. Jan shumë shpirt. Po të pyes një herë për çm qytetar në këtë intervistë. Me të drejtën tote e ke problem të lexojmë. No, fare. Okej, dikush thot, po ruajmë gjithsesi pavarësisht që ato nuk kujdesen, po pavarësisht që shumica kanë qenë me adresë fallco. Po se kështu përballë thot njëri, se përballë kanë mua sa njëri që i foto. Dikush thot, sa e ke çmimin për një natë? Ta pyesim mamin tënd. Okej. Okay. Dikush tjetër thotë të thash, janë pyetje denigruese, fatkesisht, ndoshta. Edhe unë do ju përgjigjem me të njëjtin zhargon. Nuk ka problem. Dikush tjetër thotë, a je escort? Se më ke parë që të faqja e escortës. Dikush tjetër thotë, pse nuk e pranon kjo Gabriela e përputhen që ka qenë e lidhur me Meritonin? Seriozisht? Nuk e di. Unë se njoh atë. Aludime. Do, nuk janë të vërtetë. Unë po kërkoj të lidhe. A je virgjër, thotë dukë shqeter? Shumë intervjistë të bukur për të transmetuar në orar dreke. A do martoni të bashk, thotë dukë shqetit? Sa dhe ke në bank? Okej. Okay. Dhe kemi një rubrikë me foto, që unë duhet të afrojmë afërteje tashmë, ku ti... Kjo e ke ndjekur këtë rubrikën? Jo, unë e kam ndjekur, e kam ardhur shumë e përgatitur sot okay. për këtë rubrikë. Ka nevojë të ta shpjegoj? Kam marrë edhe mjetet e mia. Po ato për çfarë janë? E surpriz. Në një univers paralel mund të ishte rivale, po mund të jetë dhe rivale, nuk e diet. Ilisa Agolli. Çfarë do i bësh fotos së Ilisës? Sa do të bëj brirët e djallit. Po pse? Së djall është. Vërtet? Po. Ti bëjmë edhe një brit. Po bëj tot një bisht. Bisht djalli? Po. Si është pishtë djallit shok. Shife regjia sa interesante, Ilisa me brin djalli. Në fakt kjo meriton të ishte si Jokeri, pa hajtë për e mëm djall. Po gjithsesi, zonja dhe zotrin, babo veshaj. Ta shi... Nuk të pëlqen kjo me Romeo? Këta nuk e pus, po asë nuk më ka bërë gjë që ta shkeli, apo ta gris, apo ta djek. Po përse nuk të pëlqen shu si mashku? Qëko nuk ndërhyon të këme shkujtë të shosheve të mija. Vërtet. Kështu isha. Nuk jam ajo. Shoqeve të tua? I. Ke shoqe hejtin? Kush është hejti? Dasha Romeo's Big Brother? Ah, nuk e njof. Po, qëfar shoqe për tua? Flas për shoqe jashtë Big Brother. Qa ka Romeo? Kanë pasur këshu. A, kanë pasur? Kanë pasur. Okay. Në është ta, diri pare se të qëndet Big Brother. Brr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 
kështu. Mu në ballë. Meriton shumë zemra. Ua, sa interesant. Këtë do të mbaj për vetë. Okej. Okay. Noizi, qëfar do t'i bësh ti fotos së Noizit? Me Noizis kam që, me thënë të drejten. Pa e lëmë këto. Pa e lëmë, asë zemrëm, që do zemrë Noizi? Buqi. Buqin shikom. Këtë opcion e grisis, e? Jo, jo, shiko se edhe në përputhet nuk e diu me buqin, jemi diskutu shumë, buqin e unë e kam shok. Mm-hmm. Shumë që do t'i për një zemër të vokër si shok. Edhe buqin, si shok gjithmonë. Interesante, shohim kush ka mbetur, janë dhe dy se foto. Se gjithë du në buqja. Wow, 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 po pëse këtë duhet të kishe marrë me Flok Bion. Në fakt, sa i bukur pas e dalë këtu, Bardhi, këngëtari, ish banor Big Brother, qëfar do i bëj Gabriela Arapi? Këtë më përqen, fjallë. Të pëlqen. Si djalë, si karakter. Okay. Do me thë meritoni mu këtë që këshu për pamja, si brrrr, po... më pëlqen dhe Bardhi, sot do kapi jackpoti. Se? Bardhi sot do të amarë. Do të ambaj në zemër. Okej. Okay. Do kapi jackpoti nga tre shtatat. Se ku do e vendosësh? Do të vendosë. Ja. Interesante. Po të shohim çdo të thot Sara Gjordeni pas kësaj, pas këtij gesti që
Gabriela bëri? Çfarë do i bësh ti fotos së Sara? Nuk e llogarisim, kështu që ata djegim. You know, vetëm sa mos djeg duart, që mos kem fare. S'do ta fare. Po pse më fal? Sara nuk më ka bërë që. Po pse të do ta djegësh foton e Sarës? Thjesht nuk më pëlqen. Më jep një lloj vibe negativ. Të duket negative. Kështu, këtë lloj energjie më ka përcjell mua, pavarësisht se nuk e njoh personalisht. Okej. Okay. Me që i ke marrë mjetët me vete. Që ja dhe me të kusha. I e di. Unë do sigurohem dhe kohë që studio mos marrë i flak. Po jo, ti s'ke vendo një herë flak? Jo. Bajet këshu kjo zemër. Bajet shumë ja, që të digjet. Ja, shumë sa filestare. Ja. Apo si edhe me doreza të zeza fiksi në për filma. Si këto që... A lëshojmë këshu në tau këto? Lëshoje dhe unë do i vë këmbën si përse, ndryshe, au iu, au iu, pasaj në erdi... Ishala nuk e shohim vetëm me një story. Në erdi zjarë fiksja. Nuk kemi më foto, e bërë studio në lëmsh, ty më po në temi në studio. Ti e di që unë ku hy bëj lëmsh. Interesante. Nëjë, se mua gjithë si më përqenë, Sara është vajzë interesante, po është djetë e jote. Tëftoj në mes të skenës e dashur për të bërë mbylljen e emisionit, pasi unë thash ti do të rëndisës themelet e kësaj studioje, po nuk e dija që mund të na vijë edhe flak në Sarë Gjordeni. Po të shi gjithmonë ka një herë të parë. Sarë Gjordeni aty poshtë dhe Bardhi në... Në zemrën time. Gjiri në zemrën të ndë. Në tre shtatat e mija. Tre shtatat. Pse janë ato tre shtatat njerë? Është një numër me falë që do të thotë të fokusohesh tek vetja dhe prende e kam për këtë tatuash. Oke, okay, interesante. Për para se të mbyllim emisioni, mos haroni një këshill shumë interesante për familjet shqiptare, për ato që duan të kenë ushqim të shëndetshëm në tryezat e tyre për gjyshërit, për prindrit, për fëmijët, sepse produktet tona është në treg prej vitit 1992. Siguri për të gjithë konsumatorët, besueshmëri dhe shije mbi të gjitha, kështu që faleminderit produktet tona që suporton e diell. Dashur, unë të falenderoj shumë që ishe sot në Mos i Bie me Top, je bërë shumë e bukur dhe një herë tjetër. Do vi përsëri, po mëftove. Me kënaqësi dhe të... Ose mund të vi dhe të prezantojmë të dy bashkë në një herë. Eriola do që të bën halvën. Ta një shalë, Eriola shalë në unë. Po, Eriola të bën halvën. Eriola është bigu. Eriola të bën halvën. Eriola ne kam shoqë, kështu që nuk ma bën ma halvën. Halva Eriolës është rëzishme. Falenderit një herë dhe të uroj gjithë të mirat në jetë dhe në karrierë. E diell vazhdon, ju mos u largoni nga ekrani, nga unë, Ronaldo, Gabriela dhe Bardhi, shihemi në episodin tjetër.